Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini ka folur sot për takimin e djeshëm mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçit dhe atit të Serbisë Aleksandar Vučić, në të cilin ajo ishte ndërmjetësuese. Dje kishim një takim shumë të mirë të nivelit të lartë të përfaqësimit mes Prishtinës dhe Beogradit, një takim i vështirë por inkurajues, u shpreh Mogherini. Ajo tutje shtoi se Bashkimi Evropian tani duhet të jetë i qëndrueshëm dhe të përmbush premtimet e veta, si dhe të ketë parasysh që Ballkani Perëndimor ka arritur një progres të jashtëzakonshëm, e sidomos me marrëveshjen e fundit për emrin ndërmjet të Greqisë dhe Maqedonisë. Vlen të theksohet se takimi i djeshëm mes Thaçit dhe Vučić ishte i dyti këtë vit i të njëjtit format, ndërka që është takimi i parë në kuadër të fazës finale të dialogut për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi. Pas këtij takimi, Thaçi deklaroi se paarritjen e një marrëveshje mes dy vendeve nuk do të ketë integrim në Bashkimin Evropian për asnjë rrëmpal, ndërka që Vučić tha se populli serb dhe ai shqiptar, me ndihmën edhe të shteteve të tjera ndërkombëtare, duhet të pajtohen dhe të arrihet sa më shpejt një zgjidhje.